Java e filmit të Bekim Femiut filloi në Kino ABC në Prishtinë me 6 tetor 2015, ndërsa nga mbrëm sartoi edhe në Prizren. Qytetarët e Kosovës do të kenë mundësi të shijojnë 5 filma nga krijimtaria kinematografike e aktorit Bekim Femiu, Mbledhësit e Puplave, Gjethi i Gjerë, Era, Edukimi Special dhe Kurthi për Generalin. Po unë shpresoj që kjo është vetëm fillimi, që na do të kemi rastin edhe vitet e ardhshme me bashkëpunu, me pru edhe më shumë filma Bekimit, me njoftu edhe publikun që nuk ka pas rastin me pa, ndoshta, se na në një gjenerat pak me vjetë, na si të qësë kemi pas rastin, mi pa edhe disa filma, edhe Edukimin Special, për shumë, në kam për shumë viteve. Po ka shumë e shumë filma tje. Na, si DokuFest, jemi të për krenar, që jemi në këtë bashkëpunime dhe në partneritet me Integrën, edhe shpesoj që do të bëjmë edhe mashtë të për, vetëm ti përkëtoj që DokuFesti ka bërë një omashtë jarë zakonë që mbekim Femiut me njerë pas dekes tragjike ti, ku e kemi shfaqë filmin Mbledhësit e Puplave, filmin i cili edhe e hapi këtë festival në Prishtinë. Mu në vendin ku edhe hiri i Bekimit është hedhur në bilumin Lumbardhi. Edhe simbolikisht mendoj që kemi hapë një derë të vogël për ta prezentu punën e madhe edhe trashëgiminë e madhe që ka lënë Bekimi, edhe them edhe njerë jemi tepër të gëzuar të kënaqur që mund të vazhdojmë me bashkëpunimin kështu, edhe ndoshta ta zgjurojmë. Këtë herë, dhe pse hera e parë që po e zhvillojmë festivalin Kosovë, festivali ka fillu vitin e kaluar, si vetë është vitin dytë, edhe pse tri nga jetë si festival, jemi të kënaqur me ato që kemi arritë. Gjatë kësaj jave që ka fillu zyrtarisht me 6 tetor të martën, përfundon deri me 10 tetor të shtunën, kemi sjell 5 filma të krijimtarisë aktorit Bekim Femiu, edhe pse janë pak prej kreta asoj pasurie artistike që aktorit tjerë Bekim Femiu në kalon. Ne kemi dashur me sjell për publikun e Kosovës 5 filma që me risjell edhe njëherë krejt ato që ai ka bo edhe me shfaq për publikun me qenë se ai ka lujt ma shumë në Serbinë i Jugoslavije dhe shumica filmave janë lujt në gjuhën sërbe. Na i kemi përkthy ata dhe kemi sjell për publikun e Kosovës. Festivali Mirdita Dobërdan është iniciativë unike që kontribua në dialogun dhe shkëmbimin kulturor në mes Kosovës dhe Serbisë, me qëllim të përmirësimit të marrëdhënieve sociale, politike dhe kulturore në mes dy shoqërive. Synimi i organizatorëve është që ky festival të vazhdojë të organizohet në mënyrë tradicionale, duke kontribuar në vazhdimësi në vendosjen e paqes së përhershme dhe normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë.